Juristi Kreshnik Spahiu ka deklaruar se rritja e pagave të deputetëve në 3000 euro tregon se e gjithë kjo është një marrëveshje dhe pazar mes Ramës dhe Berishës. Sipas tij, sot ishte dita e parë që opozita dhe qeveria bëhen bashkë dhe nuk u bë për shkak të interesave të popullit, por për interesat të tyre vetjake. Nxori fytyrën e vërtetë asaj që un kam denoncuar gjithë këto kohë. Paraja dhe rritja e pagës 3000 euro sot për 140 deputetë është pjesë e pazarit Rama Berisha. Është pjesë e paketës për marrëveshjen që ata kanë për konsolidimin e ekipeve të tyre. Sot për herë të parë ata bashkuan votat në Komisionin e Ekonomisë. Pra opozita dhe qeveria sot nuk ishin bashkë për një ligj që mbron interesat e popullit, por për një ligj që mbron interesat e tyre, thot Kreshnik Spahiu. Mëteja ju ndale edhe te dokumenti që ka qarkulluar në media i deklasifikuar nga CIA, sipas të cilit në vitin 95 presidenti i Shqipërisë në atë kohë Sali Berisha ishte kundër pavarësisë së Kosovës. Sipas tij SBA është duke publikuar dosjen e Berishës, e cila verifikon lidhjet e këtij të fundit me Serbinë dhe me Moskën dhe po e bëjnë tani pas zgjedhjeve, pasi ky është një standard që të mos ndryhë në fushatën elektorale. Unë jam këtu për të konfirmuar 100% vërtetësinë e dokumenteve të CIA-s. SBA sapo kanë filluar luftën me Sali Berishën. SBA nuk e ka mbaruar luftën me Berishën. SBA luftën e tyre e ashpërsojnë pas zgjedhjeve. Këtë gjë bën edhe në vitin 2021 kur e shpallën nën grata dy javë pas zgjedhjeve. Këtë gjë po bëjnë SBA edhe këtë herë. Ata kanë një standard, nuk ndryhyjnë në fushatë elektorale dhe nuk ndërmarrin vendime të njëanshme politike para procesit zgjedhor për të respektuar votuesit dhe zgjedhësit. Sot SBA ka filluar procedurën e dytë të planit B me Sali Berishën për të publikuar lidhjet e tij me Serbinë dhe me Moskën, thot Spahiu. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.